Krim në familjen shqiptare, djali vret nënën. Një vrasje rënd ka ndodhur pas ditën e kësaj të premte në rrugën, mbreti Zog në Pej, ku djali ka ekzekutuar nënën e tij. Vrasjen e ka konfirmuar për mediat zëdhënësi policisë e Kosovës për rajonin e Pejës Driton Rugova, i cili ka bërë të ditur se i dyshuari për këtë rast është arrestuar. Rreth orës 16, policia është njoftuar për rastin që ka ndodhur në rrugën Mbreti Zog në Pej. Me të arritur në vendin e ngjarjes, policia ka kuptuar se bëhet fjala për vrasje të rënd. Në vendin e ngjarjes ka dalë dhe ekipi mjekësor i cili ka konstatuar vdekjen e viktimës. I dyshuari është arrestuar, ka deklaruar Rugova.